Sot e Ogjaj, si fillim po ju pyes, a jeni një orju me dokumentin që Kurti e pranoj javën e shkuar të firmoste pas takimeve që pati në Bruxelles, ndërsa Vučić duket se edhe në proklamimin publik, por edhe në qëndrimin e ti faktik nuk ka pranuar të firmos. Ua bëj këtë pyetje pasi nga qeveria e di që nuk ka ende informacion me gjithë këmgullin e medjave, madje edhe tonën, por ju besoj keni kanale tuaj të komunikimit dhe burime tuaj me ndërkombëtarët që ndoshta keni verifikuar ose ka arritur të rrjedhë ndonjë informacion. Për çfarë bëhet fjalë? Deri me tash, unë nuk kam rritur që ta shoh një dokument të tillë dhe nuk besoj që dikush prej kolegëve të mi në kuvend të Kosovës kam rritur që ta shoh me prashtim të kryetarit të kuvendit i cili e ka pozitën që e ka, po dhe parti tjera opozitare në Kosovë nuk e kanë pa një dokument të tillë, as nuk është publikuar në mediat tona. Me thatë të drejtën për mua është totalisht e pa pranushme dhe pa drejt nëse kryeministri Kurti i tha po një dokumentit të tillë dhe një dokument të tillë nuk e ndan me opinionin publik. Kjo më shumë të regon për mënyrën se si ajo sheh dialogun, se si bodhëheq me dialogun dhe se si nuk është transparent para qytetarët Kosovës se çfarë dokumenti ka pranuar, cila është përmbajtja këtij dokumenti, se si e shes zbatimin e këti dokumenti. Ne do të kem të premte një seancë të veçantë, shpresojmë që Zoti Kurti do të asjellë këtë dokument në kuvend të Kosovës.